3. Po. O së rrisin, tash janë nisin me mështuj, që? Me njëra janë nisin me mështuj mu. Si kur... Që, që? Po mu mështujnë me njëra, mur. Qërë, qërë, që për mbojnë? Qërë, qërë, që mu ka teky? Qërë, më në mytë të nej? Mytën të mështuj, mur. Po s'kom shansa asuneve, qaj? A të kleva unë ty? A... Kam me na mytë, kime po? Se mu më kapen qashto? Bëhe, nështë ta... Nështë ta janë këta lyftarë! Aso mirë i kanë lomë këtu 2 checkpointa. Që që veç... Veç jëmë të endi zotni në basë. Që, që ku më ka afrua? Që ku më ka afrua, me njerë? Po, po. Që shëmë banë vetë? Po, unë gulla. Që është mërë vla? Kukku! Karës... Ej! Qa ki bo mërë burë kështu me qëto mapa? Kur gjosë që më të prekuat? Kur gjosë që më të prejkë, besëm. Veç... Po, po, veç gazë bëmbojbat. Kukku! Qështë i kam po këtë mapat më në pështu? Kee... Karas më ka thuj qështu. O, gati mu kry mëne? Edhe dikon e kom bas. Ja, kalova e, në sekund fundit ta. Bugati... Po, s'ko shonë se asine. Ta shi na ton t'njejt, ta shpo shkujm. Kuku. Qka kjo kështu, mërë djallë? Kuku, qëfar të qefi, ej. Që shpibojnë, mërë vla, këto? Ha! Ku, tonë jem qëtu, mërë? O! O! Po, ram, ton! Ton i nara e! Ha? E ku duhet? Po? A, që të pashune, që shype. Po? A mo kërshit mi mshua, po? Po? U kry! Mo mërë ta! Kuku, më qiti nëllë, po e nëllë a shpecin po vonë, mërë burë. Ku qëfar gabimi bona amaterski bren?
Mo, nuk boj gabime. Mo, mara, ku më shtini. Po më ka rutulu kontra më burë. S'kesh kohë që tu. Qaj, qaj, se i dytë, jo mira. Fryë, fryë. Fryë, fryë. Oooo. Ku, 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 ku. A, jo e mora unë e checkpointin, po mbira ty me hi. Që që? Drejtovë mëre? Mirë. Hajde. Kuku. Ka jëmë kështu mërë djallë? Pasha zotën, asë nuk jëmë ka shok ka jëma. Që të lujtë top. Oho, kape, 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 kape. Kape, kape, kape mëre. Yes. Ku. Qa kom pështu e. A hinë t'ja ty? Qa, a e mora? Unë që aty e kopa. E qëta shoshtë sistemi shtu i keq. Jo së mbejet kër ka heq, po zdija zvet ka ka shkon. Aha. Ma marë më skërsit, mëre. Ko birë, mire, gjeta rrugën. Aha. Mirë. Ate mërë mu? Yes, e kryva. Jo, jo, e kryva këto, jumpin mërë burë. O, që përna pret ta shëj. Ma mërë për pake. Ishala nuk... Nuk ga boj qëta shqo. Nese ga boj edhe njere. Ja tash. Yes. Kuku. Qfar mua pavejnë qëto vla. Kape, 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 kape. Bravo. U knaqa tu i kopë qëto checkpoint assault atu bo kështu. Besëm. Ha, bravo. Bravo, bravo. Jo, jo, për para e mre. Po, po, para me e. Po, po, me njera e nga qëtu ofër. Ku duhet mëre? Ku? Ku i tret jo me? Erdhe dikush. Po, valo. Hajde, jep. Qaj e kalojmë doket. Hajde, hajde, bravo, bravo, bravo. Et. Jo, jo, më shko veç ti le nelt me shkua, po kupton? Veç shko të nelte. Më spre kur gjo ish, veç për cili ato... Këto... Që të shtyjnë këto për burë. U kry me njëra e, i dyti, ah, qa heka. Tash nëse na fiton, mos është farqitseri. Nimi fitore 66 humbje, bravo një aran. Hajde. Ha, ha. Shkun gjinja. Une i fundit e.
Ja, kann Foto des Spawner. Kuku. Mknoci, ci sto gora ti un disca extra. Asta che un catice ho capot, mo dio. Kuk. Veç gaz jam tu prek. Kuku. Që kjo supo dheri sot kur heq, a? U zdi va veç gaz jem të prej. Kur gjot tjetër se më të bo, heq. Po veç gaz jem kam baj bat. U veç gaz pëm baj, po gazin. Asë një herë analogin besom një se këm preka, që e qëtash. Unë e zdi që është ma qëti teti. Hajde pa! Ku? I katërt jëmë. Hajde, bravo, i katërti, bravo, ej, që kështu diçka s'kom po, a? S'kom po që kështu diçka. Ton të kuq, ton kanë me masakru qësash. Po dhe po që ta kanë me mytë. U dufte me ndalë. Që tash une hi këtona, ton hinë që tash tona. Që adhe bujupi shko në kë. Su dufte me nga e lonë që to lezbat. A, e qa me bo une që s'kom atë të një veç altikom. Hajt po mundona mi marrë që ato. Unë e ti. Qka kjo mërë vlo kështu? Mirë. Veç mytë unë ju ndër me zvetit kaloj unë edhe u kry mua beti. Kuku ku më ka kalu bombja. Dy po ma qëtë. Si jëm i dyti. Ku. Qe. Kanë më në utek të zhinja. Hishë shtu qe. Ma pash zote. A më ka dokë se duhet më cil. Bo. Mamre. Jo, ta shumë gure, ta shumë ma shumë. Ta shumë ma shumë, po gjinja jo ngull dika. Kjo po më konvenon. Veç në... Pasune. Ma! Mamre ti që po cilët kjo e sali tam... Nisumre. O ka vinë gjinja. Qka edhe dy? Unë jo mi dyti njerë për njerë qëtash. O, mo, mo! Më zboj gare. Ku? Ate. I dyti, lap. Veç dhe të gullit ata dhe të mytën. Unë asë një raketës me shohë.
Mos bëj kore. Kur gjosim ka shopat. Hiç të unë në rrugë krejt paqësht. Po valla. Jo valla të unë kur gjosim krejt paqësht. Mo! Mo! O pet nejtin vende! A gjujta? A... Hajde ta shkadoj. Po kontra se unë jo më hinë unë djathin të majten. Vesh mytmi, mytmi mos i le gjallë, bravo. O, e kom një... A unë t'kallova? Ku mu këtë i kjeri? Ma, pa një pse hide këtuna? Leta është mësëm gëtë, ha, nuk më kapi. A ungulli pak, ha, mirë. Mo, mo, pet njëtin vendë shtu. Jepi gaz. Jo, mre. Po thusha, sujtash edhe pak, edhe pak. O, jo, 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 jo mbilë qëtu para finishit. Ajde. Tutto finito! A? Që? Eve, kryva une! Për provojmë tash këtë fatë qëtu. Që tash me njerëm ka pëngjinja mu, që tash? O, jo, jo, plot po t'vinë. Që? Po, mo, mrutullun, bre. Mrutullun. Po, valla. Mu mrutullun. Qa qa opet po mshtyn. A jeni bre normal, mre ju. Ku... Qo, mre? Ku, ku... Ade, shuqyr, u drejtova. I desë ko masone veç e di i 4 t'i jom qështu si pas... Zdi mu mbyten, mu mbysin qështu kur t'mzojnë me njerë mështynë. Krejt s'ta që mështynë i kësha qit krejt jashtë mëre pisa, nëse jeni t'u e këshyrë që t'video jeni pisa. Mosë mështyni mu. Që është morë vlohën e kalova njerën edhe peti katërti, a? Po. Kuku, qëka ka botë kështu mëre? Kuku! Ej, si më ka shumë mëre une? Mirë. Kuku. Që është i dyti, unë e jëmë i pari e kom një, po njerën e kom për para, unë gullë kë. Ajo, mërë, kësë suni, siqë. Që është morë vla për dalë, unë e që është i pari. Unë e mo zemër gabime nuk bëjë. A e mytë pak vetën, a? Ma. Që është bombardohë? Jo, ma. Ka janë këta njerëzit më vlajë, janë të lujtë njerëzit?
Ku ku qëtu po të bënë budalë që kjo. Shko manel. Kuku. Salah për e në qëtu. Për një mera. Që kjo një unë i spëlluj ka e që unë e kryva qëta. Po u kry. E të edhe kjo. Ta në ma vonë, ose në esër burë. Kur je... Ma më së më shtyni më në burë, më lem një rahat. E kilon këtë ketchup. E qëfar është e kjerë që e ki ti? Ku qam ka kalu kjo? Qam ka kalu njeri e, qëfar fati e. Ki me pa qëta e. Happy New Year. I pari bat, edhe t'lis qëm custom. Ku? Happy New Year! Se? Qe e ta shi dyti dalë, Prishtina o ka do me mëzonë me kostum? O ka do me mëzonë? Kuku, mëzonë në funde! Me kostum, me kostum ka mëzonë, bo, se s'ka mu në kostum. Shok, më mërmendje si ju ka pëlqy që kjo video, na vazhdojmë me qësi video interesante edhe shihim video në ardhshme.